Kjo këtu ka një datë skadence, i kanë mbetur edhe 1000 ditë dhe loja është që njerëzit ta kuptojnë këtë pas pilafit. Shumica e njerëzve do të shkojnë drejt 2028-s me sy mbyllur. Nëse je i aftë dhe tregosh i Zoti për pak minuta durim, do të kesh 1000 ditë avantazh ndaj të tjerëve dhe do të fitosh mundësinë për ta parë lojën nga lart. Dhe konsideroje veten me fat që kjo video të shfaq ty në momentin e duhur. Çfarë di unë që nuk e di ti? Siç mund ta kuptosh nga pamja, unë nuk jam Mario Draghi, nuk jam Christine Lagarde, nuk jam Ursula, nuk jam Larry Fink, por jam dikush që i ka ndjekur me vëmendje leopardit të gjitha deklaratat e tyre, lëvizjet e tyre, planet e tyre. Orë podcaste e ekspertësh të financave, studime, publikime dhe turlidhoj artikujsh online, të cilat i kam shkrirë dhe shtrydhur për të kuptuar nga kushdo. Qoftë për ty zonjë, që je akoma duke menduar se me çfarë ta gatuash pilafin, qoftë për ty që ke vite që merresh me financë, apo për ty që je në vit të fundit në universitet, qoftë edhe për ty tjetrin që dëshiron të mbrosh pasurinë tënde dhe të kuptosh kush do të jenë të humburit dhe kush do të jenë të fituarit në fund të kësaj loje, në ditën 999. Gjërat po ndryshojnë në botë dhe po ndryshojnë aq shpejt sa nuk kapen dot. Dhe numrimi mbrapsht ka nisur tashmë. Brenda 3 vitesh nga sot, paraja që mbani në xhep, ato kartmonedha që jepni fëmijës për akullore, ato euro që i vendosni në zarf për dasma, do të zhduken. Jo sepse ne e kemi vendosur, por sepse dikush tjetër ka vendosur për ne. Dhe çfarë do të vijë në vend të tyre? Diçka që duket e njëjtë, por është thelbësisht e ndryshme. Shumë shpejt, paraja që përdorim do të ketë një përkufizim të ri ligjor, nuk do të jetë më cash. Do të jetë para digjitale. Dhe nëse është digjitale, do të thotë se jeton vetëm diku në një kompjuter. E nëse jeton vetëm në një kompjuter, do të thotë se është e programueshme. Dhe çfarë do të thotë e programueshme? Do të thotë se ajo nuk është vetëm cash, letër, është kod kompjuterik. Dhe brenda atij kodi mund të shkruhen rregulla. Këto rregulla mund të jenë të tipit, për shembull mund të thonë, nuk është e nevojshme të presësh fundin e muajit për t'u dhënë rrogën punëtorëve, sepse ato mund të kalojnë automatikisht çdo ditë tek secili. Shteti nuk ka nevojë që të presë që ti të paguash taksat sepse i tërheq vetë me algoritëm. Netflixi nuk të kërkon shumën e abonimit mujor, por vetëm për filmin që sapo shikove. Askush nuk do të mund të qarkulloj para në të zezë në dorë sepse ajo nuk ekziston më, pra korrupsioni shkon në zero. Ose mund të programohet kjo paraja që këto paratë tua të shpenzohen vetëm për ushqim, jo për substanca apo ilaçe. Këto para skadojnë pas një muaji nëse nuk i përdor ato zhduken. Këto para mund të transferohen vetëm brenda vendit, jo jashtë kufive. Ose programi mund të përdoret gjithashtu për ekzekutimin e vendimeve penale apo administrative. Për shembull, një shkelës i ligjit mund të dënohet që për 8 muaj paratë e tij mund të kenë fuqi blerëse vetëm në perimetrin 50 metra nga shtëpia e tij dhe askund tjetër. Mendo pak për këtë. Kartmonedha që mbani në dorë nuk di asgjë për ty, nuk e di se kush je ti, nuk e di se ku do ta shpenzosh. Ajo thjesht ekziston në natyrë, materie, e lirë, e pavarur, e paqeverisshme. E di ti se ku e ço. Por paraja digjitale e programueshme, ajo di gjithçka për ty. Dhe dikush tjetër i vendos rregullat në të, mund të shkruaj rregulla në të. Kjo është arsyeja pse duhet ta kuptojmë blockchainin, dhe nuk kemi kohë më për të humbur. Jo sepse është një teknologji, jo sepse është sistem i ri, jo sepse është një betejë për diçka të re që doli tani. Kjo është një dije për frymen. Më kupto drejt, gjërat që publikoj unë këtu në këtë kanal nuk është se janë pa lidhje me njëra tjetrën, nuk është se po i kërcej temat kështu birit i bijem, që një herë flas për psikologji, pastaj flas për financë, teknologji apo internet. Ajo që synoj të dalë është një urë midis botës së brendshme personale, psikologjisë dhe botës tjetër konkrete atje jashtë, të atomeve dhe muskujve, të kriptos dhe inteligjencës artificiale. Kështu që sigurohu të jesh i abonuar në këtë kanal për të mos humbur ato që do të vinë. Subscribe dhe le të fillojmë.
Që nga videoja e parë që kam publikuar, që kam postuar mbi këtë temë, linkun e keni të përshkrimit këtu poshtë, ka filluar të bëhet akoma më e dukshme se si po shkojmë drejt një arkitekture të re monetare botërore. Dhe tani ka ardhur momenti që të kërkoj një dijes, sepse më herët përdora dy terma të çuditshëm: para e programueshme dhe blockchain. Ti marrim me radhë. Çfarë është paraja e programueshme? Mendoni për një moment për kartmonedhën që mbani në xhep. Është pa jetë. Nuk di asgjë ajo. Nuk e di kush je ti. Nuk e di nga e morë ti. Nuk e di historikun e jetës tënde. Nuk e di se ku do ta shpenzosh. As nuk të thotë se ku dëshiron ajo që ta shpenzosh ti. Thjesht ekziston. Por në të gjithë këtë me mecerinë e saj, ajo ka një cilësi shumë të çmueshme. Për sa kohë të jetë në dorën time, askush nuk ka të drejta për të vepruar mbi të, përveç meje. Por paraja digjitale ose paraja inteligjente është ndryshe. Ajo jeton në kod. Ajo është vetëm kod dhe brenda atij kodi mund të shkruhen rregulla. Ka dy mënyra për të shpjeguar se çfarë është një blockchain. E para është të futesh në formula matematikore dhe ti të merrosh njerëzit dhe ti bësh me sinuzit, dhe e dyta është të shpjegosh bërthamen, thelbin, filozofinë e blockchainit. Unë do të ndjek këtë rrugën e dytë. Disa dekada më herët, në malet e ashpra të Parmës, në zemër të Emilia Romagnas, familjet fermere ishin duke jetuar të njëjtën jetë që brezat e tyre kishin jetuar prej shekujsh. Duart e tyre ishin të shpërsuara nga puna, fytyrat e tyre ishin të venitura nga dielli dhe shpresa e tyre mbahej gjallë nga një bindje e thjeshtë. Nëse punoj fort, mund të ushqesh familjen, mund të ushqej familjen. Por bota po ndryshonte dhe jo në favorin e tyre. Imagjino sikur të jesh njëri prej këtyre fermerëve, zgjohesh pa dalë drita, miel lopët tua, 5-8 ndoshta 10 litra nëse je me fat, qumshti rrjedhin ngrohtë dhe kënaqshëm në kovë, por realiteti vjen i ftohtë e i dhimbshëm. Çfarë bën ti me këtë qumësht? Për të bërë një rrotull të vetme të Parmigiano Reggiano, atë djathë që vlen sa pesha e arit, ju nevojiten 600 litra qumësht. 600 litra. 10 lopët tuaja, edhe sikur ti mielnit në çdo pikë, nuk do të arrinin kurrë këtë sasi. Kështu që çfarë bën ti? Çfarë detyrohesh të bësh? E shet qumshtin e çmim qesharak tek tregtarët që vinë nga qytetet, sepse ata dinë që je i dëshpëruar. Ata ofrojnë pak, ju pranoni, çfarë zgjedhje tjetër keni fundja? Fëmijët tuaj janë duke u rritur, këmishat e tyre janë bërë më të shkurtra, dhe çdo natë kur mbyllni syt, e dini se kjo nuk mund të vazhdojë shumë gjatë. Jo kështu. Pastaj një ditë bukur pranvere, vjen ai tipi me kostum të bukur, me para, me kollare, me një vizion. Le ta quajmë Luka, një investues stoke me ambicie të mëdha, me projekte. Luka i mbledh të gjithë fermerët e vegjël të Luginës dhe u thot: "Dëgjoni këtu. Veç ju nuk vleni asgjë. Po bashkuat, bashkë ne mund të bëjmë diçka të madhe." Ai kishte një plan. Ai do të ndërtonte një qendër qumshti apo një baxho, ku të gjithë fermerët mund të sillnin qumshtin e tyre. Së bashku do të kishin më shumë se sa 600 litra. Së bashku do të bëjmë djathin, ju thot Luka. Së bashku do të mund të negociojmë çmime më të favorshme për ne. Së bashku do të mund të bindim bankat për të na dhënë kredi më të mëdha. Fermerët e dëgjojnë dhe për herë të parë, pas aq shumë kohësh, ata ndjejnë një fije shprese. Dakord, i thon ata. Bashkohemi. Luka ndërton qendrën, fermerët sjellin qumshtin e tyre, rrotullat e para të djathit dalin, të bukura, të arta, plot aromë, gjërat po funksionojnë, fitimet po fillojnë të bëhen të kënaqshme, por pastaj një mëngjes, Luka nuk shfaqet. As ditën tjetër pas saj. Ai kishte ikur, kishte marrë parat me vete, kishte lënë makinerit kolateral tek banka dhe kishte lënë fermerët me asgjë. Qendra e qumshtit ishte bosh, ëndra u gris. E bashkë me të edhe jeta atyre fermerëve, që tashmë nuk ishin thjesht të varfër, ata ishin të poshtëruar, të dëshpëruar dhe të tradhtuar. Mund ta imagjinoni pak këtë situatë, se si një fermer mblidhet në darkë duke parë fëmijët dhe duke e ditur se nesër do duhet të kthehen prapë tek ata tregtarët që ofrojnë çmime mizore.
Të duhet të përullesh përsëri, të duhet të pranosh se ishe budalla që i besove dikujt nga jashtë. Disa nga këta fermer filluan të paketonin rrobat, do shkojmë në Milano ose në Torino, atje ka punë në fabrika. Të tjerët thjesht mallkonin fatin e tyre se kanë lindur në vendin e gabuar. Por në mes të kësaj mungese shprese, diçka e çuditshme fillon të marrë formë. Një grua, le ta quajmë Rita, ngrihet në këmbë gjatë një mbledhjeje dhe thot, dora saj ndoshta dridhej ndërsa fliste, por zëri i saj ishte i qartë. Luka na tradhtoi, thot ajo. Por a i kishte ai lopët? Jo. A i kishte ai duart për t'i mjelur ato? Jo. A dinte ai se si të bënte djathin? Jo. Ne i kemi gjitha këto. Ne jemi ata që e bëjmë punën. Pse duhet të kemi nevojë për një luk të vi na organizoj ne? Ra heshtja pak. Pastaj një fermer plak, duke fërkuar mjekrën e tij të bardhë, foli ngadalë. Po sepse na duhen parat për të ndërtuar një qendër qumshti, na duhen makinerit. Si do t'i marrim aton pa një njeri si Luka? Ne bashk me njëri tjetrin, i thot Rita, secili jep një kontribut, pak nga secili bëhet shumë nga të gjithë. Marrim një kredi bashk, jo vetëm, të gjithë bashk, ndërtojmë qendrën tonë, e zotrojmë të gjithë, vendosim të gjithë, ndajmë fitimet sipas asaj që secili prodhon. Po kush do t'jetë shefi? Pyet dikush tjetër. Ne gjithë, i thot Rita, një fermer, një votë. Kjo ishte çmenduri, kjo është e pa imagjinueshme më i bi, i than ata. Por çfarë alternative tjetër kishin fundja? Kështu lindi ajo që quhet La Cooperativa. Nuk ishte thjesht një biznes, ishte një premtim që askush nuk do të lihet pas. Çdo fermer pa marrë parasysh sa i vogël do të kishte një vend në tryezë. Askush nuk mund të tradhtonte grupin, sepse grupi ishte i gjithë secilit. Nuk kishte më një luk që të ikte me parat. Fitimet do të ndaheshin drejt. Nëse ti prodhon më shumë qumësht, merr më shumë, por askush nuk merr gjithçka, ndërsa të tjerët mbeten pa gjë. Fermerët kontribuan me çfarë mundën. Disa dhanë para, disa dhanë forcë krahu, disa ofruan tokën e tyre si garanci për kredin, dhe ngadalë, tull pas tulle, ata e ndërtuan qendrën e tyre të qumshtit, vetë pa ndihmën e askujt tjetër jashtë fshatit. Ditën që bën rrotullën e parë të djathit, Reggiano rrites i kaloi një lot prej syve, jo nga trishtimi, por nga diçka më e thellë. Një ndjenjë se kishin ndryshuar diçka thelbësore në mënyrën se si funksionon organizimi ekonomik midis njerëzve. Historinë e Ritës dhe fermerëve të zonës e dëgjuan edhe fshatrat e tjerë. A e kanë bërë vetë? Pyesnin të tjerët. Pa një pronar, pa një shef nga jashtë, pa shtetin në mes, si ka mundësi? Po, ishte përgjigja, dhe po funksionon për mrekulli. Së shpejti, kooperativ pas kooperative filluan të lindin në të gjithë Emilia Romagnan. Disa të udhëhequra nga punëtorët që besonin te barazia ekonomike, të tjera ishin katolike, të frymëzuar nga mësimet e kishës për drejtësinë sociale, por të gjitha besonin në të njëjtën gjë. Fuqia duhet të ndahet. Fitimet duhet të qëndrojnë afër shtëpisë, jo në duart e aksionerëve të largët, jo në xhepat e elitës së qytetit, por në duart e atyre që bëjnë punën aktuale. E drejta për të formuar kooperativa u sankcionua në kushtetut. Kjo nënkupton se asnjë qeveri e majt apo e djathtë nuk mund t'i shkatërrojnë kooperativat pa ndryshuar vetë kushtetutën. Dhe ndryshimi i kushtetutës në Itali nuk është i lehtë. Si është Emilia Romagna sot? Një transformim i plot. Sot, shikoni se çfarë ka ndodhur në Emilia Romagna. Është ekzemplar botror. Ky rajon, që ishte një nga më të varfrit pas luftës, tani është një nga më të pasurit në Itali. Kooperativat atje përbëjnë 1/5 e të gjithë GDP-së së rajonit. 1/5, 20% pra. Fermerët me vetëm 20 lopë, diçka që ishte jo rezistente më parë, apo kudo, mund të mbijetojnë sot dhe të lulëzojnë aty në vendin e tyre, fal kooperativave. Familja ime arriti të mbështesë veten dhe të qëndronte këtu dhe të mos emigronte fal kooperativës. Kooperativa ka shpëtuar kompaninë në këtë zonë dhe familjen time absolutisht.
Kështu shprehet një zonjë në një dokumentar që ndoqa dje. Por, kooperativat nuk janë vetëm për fermerët. Sot, në Emilia Romagna, kooperativat janë kudo. Në ndërtim, kompani ndërtimit e zotruara nga punëtorët, transport, flota autobuzesh të operuara nga kooperativa, kujdesi për fëmijët, çerdhe dhe kopshte të drejtuara nga prindërit dhe mësuesit, menaxhimi i mbeturinave, më shumë se gjysma e mbeturinave në qytetet si Reggio Emilia grumbullohen nga kooperativa punëtorësh. Supermarketet, disa nga dyqanet më të mëdha janë kooperativa konsumatorësh. Modeli ekonomik i Emilia Romagnas në Itali ka tërhequr vëmendjen e të gjithë ekspertëve të ekonomisë nëpër botë, sepse ky sistem që funksionon për djathin, funksionon për fabrikat, funksionon për menaxhimin e mbeturinave, funksionon për kujdesin ndaj fëmijëve, mund të funksionojë edhe për gjërat e tjera. Dhe natyrisht lind një pyetje dramatike, që është kjo: po sikur, thjesht sikur, çfarë ndodh nëse e aplikojmë këtë parim të kooperativës tek bankat? Mendojeni për një moment. Çdo ditë banka juaj merr paratë tuaja, kursimet tuaja, depozitat tuaja dhe i përdor ato për të bërë fitimet e veta. Ata japin kredi, investojnë, ata spekulojnë në bursë. Dhe kur ata bëjnë një fitim, kush e merr atë fitim? Jo ti, nuk e merr ti. Është e papërfillshme ajo që merr ti. Fitimet shkojnë për aksionerët e largët që nuk kanë vënë kurrë këmbë në komunitetin tuaj. Shkojnë tek CEO-t që fitojnë 300 herë më shumë se ti. Shkojnë në bonuse marramendse për tregtarët atje në Wall Street. Dhe kur ata bëjnë gabime, kur bankierët gabojnë, kur ekonomia shembet sepse bankat spekuluan më tepër se ç'duhet, kush e paguan çmimin? Ju humbisni shtëpinë tuaj, ju humbisni kursimet, ju e humbisni punën tuaj. Por çfarë do të ndodhte nëse banka juaj nuk do të ishte në pronësi të aksionerëve miliarder diku atje në Manhattan, por do të ishte në pronësinë tënde, të klientëve, të depozituesve, të antarëve të komunitetit tuaj? Ti mund të kesh 500.000 euro në bank, por atë thrasin ata ty në mbledhje bordi për të të pyetur për vendimet? S'ma merr mendja. Çfarë do të ndodhte nëse banka juaj nuk mund të spekulonte me paratë tuaja në skema të rrezikshme sepse ju, klientët, antarët, do ta ndalonit? Kjo nuk është fantazi. Kjo është ideja e një bank kooperative. Dhe kjo është ideja, dhe kjo është arsyeja pse u krijua blockchain. Sepse blockchain është fjalë për fjalë një kooperativ digjitale. Blockchain është një mrekulli që ndodh kur bashkohen matematika me komunitetin. Çfarë është banka në thelb? Banka është një databazë e sigurt. Dhe instrumenti ky që një banke kush është? Është libri kontabël. Dhe çfarë është libri kontabël? Është një blok i madh ku shënohen të gjitha hyrjet dhe daljet. Agimi i kaloi kaq euro Benit. Benit ju shtua balanca me kaq. Agimit ju paksua balanca me aq. E kështu me radha ad infinitum. Ideja e blockchainit ose e bankës kooperativ është që ky libër kontabël të mos mbahet vetëm nga banka, por të kenë një kopje të tij të gjithë pjesëtarët pjesëbërësit, dhe çdo hyrje apo dalje të përditësohet në kohë reale tek të gjithë njëherësh. Pra njësoj si qelizat e trupit ton, të cilat kanë të njëjtën kopje të DNA-s, të ADN-s së organizmit, i njëjti parim. Kur Satoshi Nakamoto shkroi manifestin e Bitcoinit në vitin 2008, bota ishte duke shikuar shembjen më të madhe financiare që nga depresioni i madh. Bankat kishin spekuluar me paratë e njerëzve, kishin krijuar instrumente financiare kaq të komplikuara sa as ato vetë nuk i kuptonin plotësisht. Dhe kur gjithçka u shemb, bankat u shpëtuan me triliona dollar nga qeveritë, paratë e tatimpaguesve, ndërsa miliona njerëz humbën shtëpitë, kursimet dhe punën e tyre. Ishte si historia e Lukas që tradhtoi fermerët në Emilia Romagna. Por këtë herë Lukat ishin bankat e mëdha të botës dhe askush nuk i detyroi ato të paguanin për tradhtinë e tyre ndaj njerëzve. Në këtë kohë të trazuar, dikush ose një grup njerëzish shkruan diçka revolucionare, një dokument me 9 faqe që fillonte me një premtim të thjeshtë, një sistem pagesash elektronik peer-to-peer,
nga njëri tek tjetri, pa pasur nevojë për një institucion financiar si ndërmjetës, pa banka, pa CEO që fitojnë 300 herë më shumë se ju, pa aksionerë të largët që marrin fitimet, vetëm me njerëz që shkëmbejnë vlerë drejt për drejt me njëri tjetrin. Njësoj si kur Rita dhe fermerët që thanë pse kemi nevojë për një luka në mesin ton, ne mund ta bëjmë vetë. Kjo ishte lindja e blockchainit. Por çfarë është një blockchain në të vërtetë? Le ta heqim misterin tani. Blockchain do të thotë një zinxhir bloqesh. Është një seri bloqesh të lidhura njëri me tjetrin. Në fakt, llogaritarët, noterët, arshivistët, magazinierët i përdorin çdo ditë një blockchain në jetën e tyre. Pa e ditur ndoshta se edhe po e përdorin, sepse blockchain, megjithëse tingëllon si diçka e frikshme teknologjike, në thelb është thjesht një blok faturash. Një blok faturash. Imagjinoni sikur çdo fletë e këtij bloku është një faturë dhe vetë bloku përfaqëson një grup transaksionesh. Dhe çfarë ndodh kur mbaron një blok faturash, kur i plotësojmë të gjitha fletët? Llogaritari apo noteri i vën një numër që tregon rendin kohor, momentin kur bloku është plotësuar. Një lloj vule datare, pra, një stamp kohe që tregon se kur janë kryer këto transaksione. E njëjta gjë ndodh edhe në blockchain, por me një ndryshim të vogël. Këtu bloqet nuk numërohen me 1, 2, 3, 4, por nuk numërohen me një numër hash. Hash është një kod unik që gjenerohet për ta emërtuar blokun. Mendoni për hashin si një kod të gjatë, sekret emërtues. Nuk ka asnjë lidhje me Hashim Thacin, ju garantoj për këtë. Hashimi pra është një proces kriptografik me një tipar të veçantë, sepse nuk lejon që të kthehesh mbrapsht. Pra, nëse unë i hedh kafes qumësht dhe i përziej, nuk mund t'i ndaj më, nuk mund t'a rikthej dot më kafen si qishte dhe qumshtin ashtu si qishte në fillim, përpara se t'i përzieja. Ose për të marrë në shembull nga hidraulika. Kodi hash është si një valvul që lejon ujin të rrjedhë në një drejtim, por nuk e lejon që të kthehet mbrapsht. Çdo blok ka hashin e vet dhe përmban hashin e bllokut të mëparshëm dhe bllokut pasues, duke formuar kështu një rrjet të pandashëm që shkon mbrapsht deri tek transaksioni i parë i bërë ndonjëherë. Dhe kush e gjeneron këtë hashin, të kodin e veçantë? Një rrjet që ka shumë kompjuter të quajtur nyje ose nodes që veprojnë si arshivist, ruajnë një kopje të të gjitha transaksioneve që nga dita e parë. Por ata nuk e bëjnë këtë punë falas. Të gjithë këta kompjuter arshivist konkurrojnë për të gjetur sa më shpejt hashin që do ta emërtoj bllokun e ri. Si konkurrojnë ata me njëri tjetrin për të emërtuar bllokun e ri? Konkurrenca ndërmjet tyre është kush zgjidh më i pari një ekuacion kriptografik që është si një sudoku me miliona rreshta. Ai që e zgjidh i pari fiton të drejtën për të emërtuar bllokun. Në momentin që ekuacioni zgjidhet, bloku emërtohet dhe quhet i minjeruar ose termi fiks është i minuar. Kompjuteri që e gjeti i pari zgjidhjen shpërblehet me disa bitcoin. Këta kompjuter quhen minator ose miners. Një shënim i vogël këtu. Zgjidhja e këtij sudokut kërkon forcë të lartë kompjuterike, pra proof of work, vërtetimi i punës. Prandaj quhen minator. Duhet të harxhosh energji për ta gryer malin. Por edhe të kesh fat që mali ku po gërmon të ketë ar. Në fillimet e Bitcoinit, shpërblimi ishte 50 Bitcoin për blok. Sot ky shpërblim është ulur përmes një procesi që quhet halving dhe është shumë më i vogël. Ka shtete për shembull si Butani që i kanë ndryshuar faqen e ekonomisë së tyre duke u bërë shtete minatore. Nga doli Bitcoini i parë tani? Si u gjenerua Bitcoini i parë? Përgjigjja është shumë e thjeshtë. Ai u minjerua ose u minua. Bitcoini pra nuk u shtyp nga një bank apo qeveri. Ai u zbulua nga energjia dhe matematika dhe bashkëpunimi i mirë a kompjutereve me njëri tjetrin në një rrjet që funksionon pa asnjë autoritet qendror. Blockchain është fjalë për fjalë një kooperativë digjitale. Le të shohim tani pak paralelizmat. Për shekuj pra ne kemi pasur nevojë për një ndërmjetës për të krijuar mirëbesim, bankat, noteret, qeverit, Visa apo Mastercard. Por çfarë ndodh kur këta ndërmjetës tradhtojnë, kur bankat spekulojnë
qeverit shtypin para pa kontroll, blockchaini ofron një alternativë besueshmëri pa autoritet qendror. Në vend që të besosh te një bank, ti beson matematikën, në vend që të besosh një CEO, ti beson rrjetin. Dhe kjo nuk është teori. Bitcoini ka funksionuar pa ndërprerje që nga viti 2009. Ka 16 vjet, më shumë. Nuk ka rënë asnjë ditë. Nuk ka asnjë CEO që mund të arrestohet për të mbyllur rrjetin, sepse nuk ka një pikë qendrore ku mund ta sulmosh. Pyetja që duhet t'i bëjmë vetes tani është kjo. Nëse blockchaini mund të zëvendësojë bankat, çfarë tjetër mund të decentralizojmë, ta kalojmë në blockchain? A mund të krijojmë kompani ku punëtorët zotrojnë biznesin në mënyrë digjitale, rrjete sociale që nuk janë në pronësitë e Mark Zuckerbergut, por të përdoruesve, sisteme votime që janë të pamanipulueshëm? Ky është një premtim i madh i blockchainit, jo vetëm si një infrastrukturë për monedhën e re, por edhe një mënyrë e re për të organizuar shoqërinë. Tani duhet të kemi të qartë diçka themelore. Blockchain është një gjë, Bitcoin është një tjetër. Blockchain është infrastruktura, pra është teknologjia, rrugët, urat, korsit. Bitcoini është thjesht një mjet që po përdor këtë infrastrukturë. Ashtu siç të njëjtën rrugë mund ta përdorin makinat, biçikletat, autobuset, karrocat, në të njëjtën mënyrë një vlerë tjetër mund të përdor blockchainin. Nëse ky 100 euro do të ishte një blockchain, ai do të mbarte në trupin e tij kodet e gjithë historikut të tij, që nga kompania ku është shtypi dhe të gjithë kodet e ID-s të gjithë personave që e kanë patur ndonjëherë në dorë derisa kanë mbritur tek ti. Por blockchaini nuk shërben vetëm për valutë, mund të përdoret edhe për siguri ushqimore, për shembull për vërtetimin e origjinës së verës, për pronësinë e tokës e për shumë gjëra të tjera. Për shembull, një kompani që prodhon vera mund të kalojë atë në blockchain. Dhe sapo klienti fundor e skanon shishën e verës, mund të shohë se si kjo verë ka kaluar dorë në dorë deri në çdo dyqan derisa ka ardhur në dorën e tij. Blockchain zgjidh një problem tjetër shumë të madh, zgjidh problemin e copy paste. Në kompjuter, çdo gjë mund të kopjohet apo jo. Mund t'i bësh copy paste. Nëse kam një foto, bëj copy paste, bëhen 2 foto. Nëse kam 2 monedha, i bëj copy paste, bëhen 4. Wow, sa bukur, pasurimi kollajt. Fundja tham se paraja është kod dhe jeton në kompjuter. Pse të mos bëjmë copy paste? Por në blockchain ti nuk e bën dot këtë gjë. Pse? Sepse je në auditim të përjetshëm. Të gjitha nyjet e rrjetit kanë kopjen e tyre të librit kontabil. Ti mund ta dyfishosh vlerën tënde, pra ti mund ta ndryshosh kopjen e librit që ke te vetja jote. Ti mund të shkruash çfarë të duash te kopja e librit tënd, por nëse ajo nuk përputhet me librat e të gjithëve, është e pavlefshme. Parimi kardinal është ky pra. Çdo gjë që kalon në blockchain bëhet e pakopjueshme, e patjetërsueshme dhe e fundme në sasi. Kjo vlerë apo gjë që jeton në blockchain quhet token. Dhe një eksperiment tjetër i rëndësishëm, interesant. Kanuni jon është një blockchain, edhe kanuni, kodi ynë i vjetër, është një blockchain në thelb. Kush është vlera ose valuta që qarkullon në blockchainin kanunor? Është nderi, është një blockchain për nderin është kanuni. Ishte një kod nderi, pa një komand qendrore është prap. Të gjithë e kishin një kopje të tij në mendje. Sa herë kishte një ndryshim balance, për shembull kur lajmëtari thërriste, "Oh hey, filani mori gjakun e filanit." Të gjithë ata që e dëgjonin në fshat përditësonin librin e tyre me kuilibrin e ri të rrjetit. Kush i detyrohet çfarë kujt? Kanuni pra është teknologji super moderne. Thjesht duhen bërë ca ndryshime që të mos punojë kundra nesh. Është temë për një ditë tjetër kjo. Tashi, është koha të adresojmë diçka shumë delikate. Sepse dikush mund të pyes, çfarë më duhet mua që çdo kush në rrjet shef se çfarë kam unë në portofolin tim dhe kujt po ja çoj. Pse më shërben kjo teknologji kur unë po tregoj gjithçka, s'kam asnjë sekret. Kjo është një pyetje inteligjente dhe këtu hyn në lojë mrekullia e matematikës. Imagjinoni 2 mbretër që takohen për një banket mbretëror në një kështjell madhështore. Pas gostis, ata bën një marrëveshje të rëndësishme me njëri tjetrin. Nga ai moment e tutje, do t'i dërgojnë letra me mesazhe sekrete njëri tjetrit.
Por si do ta mbajmë sekretin, thon ata. Dhe ata bien dakord për një marifet të thjesht. Çdo fjalë do të ketë të gjitha bashkëtingëlloret në një anë dhe të gjitha zanoret në anën tjetër. Kështu fjala Napoleon bëhet NPLN-AOEO. Fjala luft bëhet LFT-UE. Të dy mbretërit qeshin, sa e thjesht tonë dhe qenka shumë e thjesht, por është shumë efektive. Dhe në këtë mënyrë, me këtë marrëveshje në mendje, ata ndahen, duke ditur se tani mund të komunikojnë në fshehtësi me njëri tjetrin. Ky është një shembull klasik i asaj që në kriptografi quhet shifrim simetrik. Quhet simetrik sepse secili person mban një kopje të të njëjtit sekret, të njëjtit çelës, të njëjtit rregull për të deshifruar mesazhin. Por kjo metodë ka një dobësi vdekjeprurse. Imagjinoje një transportues, njeriu që kalon malet duke mbartur zarfat. Një ditë ai hap një letër ose e kapin peng dhe detyrojnë të hap letrën, mesazhet duken të gjata, të gjëra pa kuptim. NPLN-AOEO, LFT-UE. Por ky njeri ose këta njerëz nuk janë budallën, ata e studiojnë, krahasojnë për të kuptuar marifetin pra, se diçka ka këtu. Dhe ata një ditë e kuptojnë, që nga zanore në njërë në anë bashkëtingëllore në tjetrën, shumë e thjesht. Në atë moment, çdo plan lufte dhe aleance fshet bie në duart e transportuesit dhe pastaj të pengmarrësve. Kjo është arsyeja pse shekuj më vonë, shumë shekuj më vonë, 3 matematikan, Rives Shamir Adelman, shpiken diçka që ndryshoi botën, sistemin RSA. Ata ngritën këtë pyetje të rëndësishme. Po si kur të mos kishte nevojë për një sekret të përbashkët për të deshifruar mesazhin. Po si kur se cili mbret të kishte 2 çelësa në dispozicion. Si funksionon pra? Në vend të një çelësi të përbashkët, tani se cili mbret ka 2. Ka public key, çelësi publik, ky është si adresa juaj postare, adresa e shtëpisë. Të gjithë mund ta shohin, mund ta shkruani në mur dhe s'ka asnjë rëndësi pse po e lexojnë të gjithë. Dhe private key, çelësi privat, ky është super personal, vetëm ju duhet ta keni. Ky është kontrolli juaj, ky është pushteti juaj. Magjia është kjo. Mbreti A merr çelësin publik të mbretit B, që e din të gjithë, dhe e kyç mesazhin me të bashk me çelësin e tij privat. Tani, ai mesazh mund të hapet kur të kalojnë tek mbreti B, vetëm me çelësin privat të mbretit B dhe çelësin publik të mbretit A. Edhe nëse transportuesi e vjedh pakon, ai nuk mund të hap dot, sepse nuk e ka çelësin privat të mbretit. Dhe tani si duken këta çelësa në realitet? Në botën e blockchainit të Bitcoinit, këta çelësa nuk janë fjalë, as nuk janë pako, as nuk janë valixhe. Këta janë kode kriptografike. Public key ka këtë formë, për shembull, ku njerëzit mund të dërgojnë para, ndërsa private key ka këtë formën tjetër. Dhe ky është pronësia juaj e vërtet. Kush e ka private key, çelësin privat, ka aparat. Fiksojeni mirë këtë se do t'i rikthehemi prap. Dhe kjo është ajo që quhet kriptim asimetrik. Dhe për herë të parë në histori, ne mund të shkëmbejmë vlerë me njëri tjetrin pa pasur nevojë të njohim apo besojmë njëri tjetrin, sepse mbreti B kupton që i ka ardhur mesazhi nga mbreti A, sepse përdor çelësin publik të tij. Nuk ka nevojë për bank apo transportues në mes. Vetëm matematika e vetme e garanton transaksionin. Imagjinoni sikur keni një kuti postare, të gjithë mund të fusin Bitcoin atje, por vetëm ju e keni çelësin privat të kutisë për ta hapur, për t'i nxjerrë ato. Kujdes tani, sepse në Bitcoin nuk ka më rikuperim fjalkalimesh, nuk ka një bank që mund t'i telefonosh e t'i thuash ma ndroni pinin. Nëse humbni çelësin privat, parat janë aty të bllokuara përjetësisht. Kjo është kostoja e lirisë. Ju jeni bankieri i vetes tuaj. Liria vjen me përgjegjësi. Liria e shtuar vjen me përgjegjësi të shtuar. Regjistri publik pra është ADN-ja e rrjetit. Ndryshe nga bankat që i mbajnë regjistra të mbyllur në serverat e tyre, në Bitcoin çdo lëvizje regjistrohet në një blok veprimesh dhe nuk vendosen emrat e njerëzve, por këto kodet e gjata, public key, private key dhe nuk kuptohet identiteti i askujt në këtë mes. Mira njerëz, nyjet mbajnë, arshivojnë rrjetin. Dhe kjo është eksaktësisht ajo që ndodh me qelizat në trupin ton. Të gjitha mbajnë një kopje të ADN-s. Dhe ky është revolucioni kooperatives digjitale, është një eksperiment në demokraci. Kur e shikojmë në tërësi, askush nuk është më në kontroll, nuk ka CEO, nuk ka qeveri, nuk ka bank, nuk ka autoritet qendror. Të gjithë mund të ta verifikojnë, regjistri është transparent. Rregullat janë të pandryshueshme, kodi është ligji. Bitcoin nuk është perfekt.
harxhon shumë energji, transaksionet janë më të ngadalta, çmimet lëvizin më shpejt, luhaten, por as kooperativat e parmes nuk ishin perfekte, ato u zgjodhen sepse ishin më të drejta. Pyetja thelbësore që duhet të bëjmë është: a duam një sistem ku fuqia është e shpërndarë tek të gjithë, apo një sistem ku pak njerëz kanë kontroll total mbi jetët tona? Fermerët e Emilia Romanjas zgjodhen modelin kooperativ për të mbrojtur dinjitetin e tyre. Bitcoin ofron të njëjtën zgjidhje në botën digjitale dhe çdo kriptovalutë, jo gjitha. Sigurisht bankat nuk mund ta lejojnë që kjo gjë të ndodhë. Ato nuk janë çmendur që bankat ta lejojnë Bitcoinin, blockchainin dhe të heqin dorë nga kontrolli i tortës financiare të botës që kanë. Cila është kundërpërgjigjja e bankave përballë këtij kërcënimi ekzistencial për to? Ky do të jetë argumenti i videos së tretë mbi këtë temë, ku do të shohim kush po fiton, bankat apo blockchain.